para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Aktore Olta Gixharit ka braktisur Spanjën, vendi ku ajo jeton bashkë me djalin dhe partnerin e saj për të bërë pjesë të shtëpisë më të famshme. Ashtu si që pritej, aktore është rikthyer ndjeshëm në vëmendjen e publikut, nisur nga dinamikat e krijuara brenda shtëpisë së famshme. Por jo të gjithë kujtojnë se Gixharit ka patur një histori dashurie me një nga banorët e shtëpisë më të famshme të spektaklit të parë. Ish konkurrenti rëmbejo vëmendjen e shqiptarëve për dy arsye, e para për lidhjen që krijoi me noçën dhe së dyti për braktisjen që i bëri e dashura live gjatë njërës prej të shtunave, një skenë që nuk ishte ndodhur asnjëherë në televizionet shqiptare. Historia e dashurisë mes Olta Gixharit dhe Olcit nisi në vitin 2011, gjatë Dancing with the Stars, ku të dy ishin konkurrent, por lidhja mes tyre nuk zgjati më shumë se 4 muaj. Ndarja erdhi për faktin se Olta ndiej pak më shumë superiore se ai në këtë rast dhe madje mesmishe kishte pohuar ato kohë hapur se nuk kishte asnjë plan për ta bërë lidhjen serioze me Olcin. Për sa i përket partnerit aktual dhe babait të djalit të saj, Olta Gixharit ka preferuar ta mbajë në privatësi të plotë.